pasi ka përcjellur rrjedhën e aktiviteteve të zhvilluara, kreu i komunës së Gjilanit Lutfi Haziri nën patronatin e të cilit të zhvilluar ky aktivitet ka folur para sportistëve të ardhshëm për shënimin e ditës së Komitetit Olimpik, duke u fokusuar tek rëndësia e kësaj date tashmë kur Komiteti Olimpik i Kosovës është pranuar me të drejtat të plota në familjen e madhe olimpike. Sot është një ditë e rëndësishme për ne, jo vetëm shënimi i datës së Komitetit Olimpik, lëvizjes olimpike dhe lëvizjes bandore sportive, por është shënim i lëvizjes tonë, sepse Komiteti Olimpik i Kosovës tashmë është antar i parabartë dhe pjesëmarrës i gala olimpike. Ashtu për këtë vetë ne po përgatitemi, Komiteti Olimpik, që të merë pjesë dhe cilë medalje në Republikën tonë. 350 fëmijë grumosha të ndryshme prej qerdhës e deri në akademitë shkollore sot marrin pjesë. Sot i kryetar janë shumica e fëmijëve që kanë talent veçantë, ekipe sportive dhe sport individuale që kanë cilë medalje shumë në Gjilan. Duke folur për qëllimin e këtij aktiviteti, Haziri ka inkurajuar të rinjtë dhe fëmijët që të merren me aktivitete sportive, duke paralajmëruar ata se pas kësaj dite të shënuar në Gjilan pritet të vijë edhe kampi i klubit të futbollit Juventus. Qëllimi jonë është me rritë pjesëmarrjen e trive, trejave, qytetarëve që të mirën në sport dhe përveç klubeve të organizuar edhe qytetarët në organizim dhe shtetjet tonë e infrastrukturë sportive të jenë ata që morën pjesë me këtë aktivitet. Juroj ditën olimpike dhe besoj shumë që njëri nga jush shumë shpejt kur të rritet të jenë gala olimpike në botë dhe të na gëzon neve në Gjilanas, Kosovën dhe shqiptarët kudo që jetojnë në botë. Besoj bashkë të shumë që njëri nga jush të botë sportist kulminant dhe pas juve të tjeni edhe të tjeni shembulli mirë i sportistët mirë dhe qytetarit dhe vërshëm që e kjeri. Nga një fond që përveç urimit, të ju inkurajer dhe të zhukuraj që të meni pjesë në qëta aktivitetet sportive dhe të rritin me sportin, sepse sportin e shëndet. Pasaj dite që nume, zbashku me kryetarën e Komitetit Olimpiksat, që janë pritet vjen edhe kampi i klubit futbolit Juventusit Italis, i cili do të hënëmtanë pashtu talent të rritë futbolit në komunën tonë dhe në Republikën e Kosovës përgjësi. Në fjallën e ti, kryetari Komitetit Olimpik të Kosovës, Besim Hasani, është shprehur i kënaqur me masovitetin dhe organizimin e panajirit të sportit në Gjilan, ndërsa ka theksuar se vetë organizimi ka qenë në përputhshmëri me objektivat strategjike të Komitetit Olimpik të Kosovës. Smarit dëshiroj ta falenderoj edhe këshimin organizativ, po edhe kryetarin e komunës dhe gjitha ata të cilët sot janë angazhuar për të bërë një organizim kaq të mirë, kaq masovit, i cili përputhet me strategjinë e Komitetit Olimpik, me objektivin strategjik të tij për masovizimin e sportit. Hasani më pas ka folur për shumëllojshmërinë e rëndësisë së masovizimit të sportit, ku efektet e ti janë të rëndësishme sidomos në ruajtjen dhe përmirësimin e shëndetit, ndërkohë që ka folur edhe për prezencën e sportistëve kosovarë të cilët tashmë kanë arritur normën olimpike. Sporti është një mjet jashtëzakonisht i rëndësishëm, jo vetëm për shoqërimin e të rive, jo vetëm për të kalimin e paragjykimeve të ndryshme, por ka rëndësi të jashtëzakonshme edhe për ruajtjen dhe përmirësimin e shëndetit. Meqense jemi në vitin e Olimpiadës, ku Kosova merr pjesë me 7 sportistë, madje me gjasa reale që të kemi edhe medalje, madje edhe medaljen e ardhë, unë shfrytëzoj rastin të ftoj të gjithë fëmijët që grumbulluar sot këtu, që të fillojnë të merren me sport. Krejt në fund të kësaj ngjarje janë shpërndarë mirënjohje e medalje për fëmijët dhe të rinjtë pjesëmarrës, si në sporte individuale, po ashtu edhe ato ekipore. Panajiri i sportit është organizuar nga Njësia për Sport e Komunës së Gjilanit, ndërsa janë zhvilluar aktivitete të lloj-llojshme në shumë disiplina sportive. Një aktivitet i ngjashëm gjatë ditës së sotme është mbajtur edhe në komunën e Kamenicës.